Përshëndetje nga kuzhina Nerit, sot kam vendosur për gatit një buk ma e mirë se furrës për sëfër. Gjithmonë për gatitit, iftar, sëfër, prej si a fillon Ramazoni, muaj i bekuar, pra gjdo dit që i shef një gjdo dit receta të fresta, pra që i kam për gatit. Gjatë muaj të bekuar të Ramazonit, pra për sëfër buk nëzit ma e mirë se furrës. Krejt që kanë anëvojitën janë për blumin, 550 gram mil, gjysë katrori mojat bukës të frest, ose një lukë të gjellës mojat bukës pluhur, një lukë të gjellës me sheqer, një lukë të mesme me krip, 200 ml ujë të ngroht, 50 gram gjallë të shkrijer, 200 ml me qumsh të ngroht. Bismillah, fillojna me përgatitjen. E hedhim gjallën tek qumshti, e hedhim ujën e ngroht tek qumshti tek gjallpa. Mandej marrim mojat bukës e troshitim kështu me duar, sheqerin edhe kripen. Të gjithë këta përbërës i përzina me tel të duarës. Ta shte e hedhim të këmili, pra të qumështim ujnë e krejt përbërësit që i kemi përzi, e lëqojna mikserin, ose ju e përzini brumin, pra me duar nuk o lidhje në gjeshni. E kemi përzi brumin, brumi pra duhet jetë kështu, i hullë, si që përshifni. Tek drosa, mandej qesim mil edhe e në gjeshim brumin. Tash morim pra mil edhe qesim tek drosa e kuzhinës. Edhe e qesim pro brumin. Prap marë mil edhe e qesim për mi, e ngjeshim spore me lukë, mandej me duar. Do mod rrash shpesh herë për më shkruajnë, kur për qesim do një titull ma të mirë se në restorant, ose ma mirë se në restorant me hongër. Do përshkrujnë normal në restorant, sepse nuk ta qetë logaria. Për juve motrat e doshëra, edhe pësë është Ramazan, unë e folit drejtë, nuk manin heqë. Unë jam kjo që jam dhe s'ku më ndryshu asë një herë. Menojnë se unë e lo për kushtë mos me hongër në restorant. E para, elhamdulillah, prej Allahit, kërejt kushtet i kam edhe gjdo dit me hongër 3 herë nditje në për restorant. E para. E dyta, mu nuk do këtë interesant restorante se restorant maj miri se dora ju të që ta përgadit shpe nuk ka. Unë për veti, shkojmë pun. Edhe një ditë bilim një rast të kumë po vetë, kur këthejna prej pune, është një e këtyne aziati shëladën që është që shpagita, këta kënez që jenë. Edhe ish, nuk ish shumë gjëna të që kish, brenda. Halo se kanë panis me shkugjinja, edhe pikop shpagetat kështu, pa dorza, me dur. Qajo është që une nuk ha shumë në për restorante. Edhe, ju e qelo për kushte, as pak, sepse, ma shumë kushtën mu të shpia, se sa juve që hanë në restorant. Me ditë kështu mire, dhe në mja qitë logarin. Pse, une e blej horqin vetë, une e di që ka qesë brenda, rrime në paguj, krejt, mu më kushtën ma shumë se juve. Kështu që, sa i hanë e pas që bapë aty edhe nuk di që ka ka brenda, ma mirë i ha dy, edhe flajsh lirë, dofë që shtemi një shqiptartë. E jo që e lone për kushte, që po menoni, nuk ta qetë. As pak, e di unë që ka hojnë fëmija mi, e di që ka hanë burrem, edhe e di që ka hojnë vetë. As pak nuk e lone për kushte. Sa për kushte? Jo thashtë dhe në fillim, gjdo ditë ha, elhamdulla, edhe me djerë stemë është që rëzuti, që pënaj vetë, pënën burri, kështu që mos menoni që e lone për kushte. As pak. E lo për pas tërti,
e lam për qëto që kom qef vetë mi përgadit me durët mija. Edhe përgaditi me plët dashuri për familjen teme. E jo me prit shkobleje një dëner, o që të thmive tosta me hongër, jo, ma mirë, ja përgaditi vetë që ka të jodon zemra. Qa të qelit goja, veç e anisi pra në kuzhinë. Kështu që mos e merrni gjithmonë me thonë për kushte, as pak e vërtetë. Për të unë e juve, të ashtu që menon një ajo puna juve, veç deshta mjau s'keru. E ndeshe mirë brumën edhe pak mila qesin, pra. Shkojmë të ke e pelu brumën kështu, pra. Edhe mil i qëtë në pra në rrasë që mësë në gjitët brumën, pra. Kështu. E kemi formu të ashti kulaqin. Edhe pak mila morëm. E qesim bitë rrasë. Edhe ta shë marëm bismillat hëllusën. E të hëllujna bukën pra me të hëllusë. Basi e kemi të hullu të ashti kulaqen. Bismillah, e bojna edhe mështjelen. Njerën fillim qështo, e mështjelen pro, edhe shkujna duke e mështjel edhe bukën. Të ashti shkujna duke ja mbyllu shto qushet. Duke janë gjitë pra brumin me zveti. Shto. Edhe e bojna pak me durë, shto. E morëm tashti tepsinë, bismillah. Qesim letër për pjekje. E kemi morë tash buken edhe e kemi qitë në tëpsi bi letër për pjekje. E mbulojna tash buken edhe lojna për 45 minuta të mbuluar me një salvet pra, me temperatur dhumës kështu në kushin. Bas 45 minutave e hekum edhe salvetën edhe mashallah buka ja se është fri pra. Ta është e morim një thik edhe maspore lyna veç me qëmsh për mi, furën e kemi lëshu është në zëj pra në temperaturë 190 grad e lyna me qëmsh të ftoft për mi edhe e prejna kështu vijat ja bojna bukës me thik. E lyna pra bukën për mi me qëmsh të ftoft. Mirë, mirë. Kemi ly edhe bukën për mi me qëmsht, tashti bismillah morëm një thik edhe ja bojna nga një vikështu. E në rumë thikën një pa qenë kështu si sharë. Bukën
E kemi bo vijat për mi buk, kështu me thik, pra, edhe ta shëfusim pra bukën me njëherë, në furën në nxehur që t'pjekën temperaturën 190 gradë. Edhe bukën e kemi hek prej furrës, e kemi pjekën temperaturën 190 gradë për 20 minuta. Është pjekë shumë mirë, për mashallah, si për punë e ashtu dhe për mi, e mbuloni me një salvet, e lani pak me uftu, e bani prerjen edhe ju buft mirë, a ka gjë ma mirë, se me përgadit vetë. Vetë jemi forragji, vetë jemi gjelltore, vetë jemi qebaptore, vetë jemi embeltore, që thojnë femrat e kanë veç një drejtim. Jo, vallajnë kanë nga buse femrat, janë universal. Për çka t'ja shë syni, ja u prek dora edhe ja u pënon dora. Kështu që kanë nga bua ta që kanë thonë, se femrat shqiptare, se dhe mas, ma të vime nuk ka. Nëse e provani, ju lumë shinduart e ju beft mirë, së do mas këtu fest. Sot edhe mas u pakon fest, ty ju bën isha dalë me ble buk, pse me dalë me ble, kur e qes edhe hatë në zetë, më kënoq, që shkom qef une. Allah e na pranoft agjerimin, lutje tona, e faleminderit për përkrojnë që ma bëni, komendet e bukra, deri në recetën e radhës nga kuzhina njeri që thëmë, miru pofshim.